Ja del dhe me njerëzit kënaqesh, bën muhabet dhe tregon gjëra të bukura, më kupton se ne s'është se kemi. Po të them drejtën, e prisha nja 10 ditë, çuna, e pranoj. E kam ezagjeru shumë. Se unë nuk jam kështu, çuna. Qa keni parë ju, këtu të rrëmben momenti, çuna. Të rrëmben momenti, e kupton, se kupton dot. Hy në këtë valle edhe është shumë e vështirë të dalësh, çuna. Po normal që do ndroj lokale, vlla, po them që 10 ditë isha tym, tym xhevit, vlla. E keni dëgju ndonjëherë ju tym xhevit, se po na thoshte Esa, ti s'ke thenje. Ja po e themi tym xhevit, vlla. I themi Esës, se tha s'ke thenje, po e nxjerrim një të re tani. Nuk e di kush e ka dëgjuar këtë tym xhevit. Larg kafes, çuna. Larg rutinave të kafes. Më kuptoni e çuna? Jam shumë form sot, çuna. Se kam 2 ditë që s'pi kafe, di edhe sot mora veten. Po çuna, e di si isha unë. Çohesha nga gjumi, më diqte hunda ky krau këtej, më është bërë plag. Ej, diqa dha. Çohesha kështu i hallakatur, i nervozuar. Sot jam mirë, dha. Po Jonqa nuk bën dëmë, dha, të bën gjumë, dha, të bën mirë, e kupton. Shyqyr që dola, çuna. Ajo teli kur ja unë kishte miza me 6 kem, o dha. Për zoti lartë s'po urrej, çuna. Janë ca lloj kaq të mëdha me 6 kem, tha italiani, ato sjellin bakterie, tha. Iku italiani, ja mbathi, dha. Qamil Bogdani, e kupton, dha? Treje, dha. Qa thot kjo, qa janë këta na? Qa janë këta, ikare, dha, në spanjisht, na lini rahat. Brunguj, bravo! Bravo, brumbuj, çuna. U tremb italiani, më tha mo ikë aty, do marrësh bakterie. Ata vini kështu natën, o çuna. Më erdhi njëri natën krevat kaq i madh. Për zotin ngela tu vra brumbuj, vlla. Për zotin, aq shumë kishte. Na futët frikën e vlla, mbesha, aman e vlla. Bubureta, nuk e di qa ishin, vlla. Me 6 ken, vlla, nene, nene. Për zotin s'po të rrej, vlla. Tha italian, janë të keqe ato, tha. Italiani rrihet të ndru nga 5 buza në ditë, o vlla. E pa besueshme e çuna. Do bëj dhe. Ta marrë njëri italiani, vlla. O çuna, hajde eci për 200.000 like, o çuna. O çao Shkodër. Kanë hyrë pa linqe, thot ky. Bo, bo. O çuna, hajde ta çojmë 200.000 like, o çuna, se do e mbaj deri mbje sot hapur. Këtë kapelen laje, do një ditë, bravo, do ta laj. O Turci, ti Pablo e s'ka kush jeti, vlla. Do ta laj, vlla, s'kam pas terezi, vlla. Kam qenë shumë i hallakatur. U s'po laja dhem 5 ditë, i thua la kapelen. Ure, e kupton ti, u s'po laja dhem 5 ditë, s'po laja dhem, ti thua la kapelen. Unë s'dija ku isha, ky thot laj kapelen. Dhe qa thua ti, vlla? Unë s'po laja dhem të bëra 5 ditë, u ktheva si ata te kaçi. Ai thot laj kapelen. Qa thot ky, vlla? Qa kapelje të laj unë, vlla? Unë s'po laja dhem, s'po rruesha me. Kapelja ka punë, do të rrish një orë aty, ta lash me shampo, ta lesh ta diell. Unë përtoja të laja dhëmb, isha bërë dërrasë, s'dija nga isha vetë, ky thot. Me këtë bluzë, po ça kuptoni o çuna? Kjo bluzja, shikoje çikare. Kjo bluzja Ej. Po, lahem. O Infiniti. O çuna, kjo bluzja është aq e lehtë sa ju s'e keni ide pse mbaj unë këtë. Kjo bluzja ti zëre si ju s'e ke veshur. Sikur nuk e ke, është aq e lehtë, prandaj e mbaj unë o çuna se jam mes rrugës. S'kam nerva unë, skuza. S'kam nerva me ble unë bluza këtu o çuna. Na lini rahat e burr. Bluza është super e vlla, bluzë e mirë. Është pambuk o çuna, është pambuk. Është freskuse. O çuna, është bluzë e lehtë vlla, ça të bëj vlla. Hajde ecim për 200.000 like o miu Bogota. O Alfredo, do ka peshk në San Andres, se jam i ftuar në Cartagena, e morët vesh çuna. O lo çuna, kam dy lajme të mira për veten time. Një, jam i ftuar në Cartagena. Mbas Sant Andres jam i ftuar në Cartagena dhe dy do na vi një shok këtu në Kolumbi, një shok i mirë, njeriu mirë. E kemi mbështetje, e kemi krah. Do ndroj dhe pantallonat Qamil, do blej pantallona plazhi tre katër palë, se ngela tu pi kafe o Qamil, o Qamil, a je tu kuptu Alfred, ku kisha kohë blija ka blija bluze e rrobe alla. U ngela mjes drek dëgjon ti ça po tregoj unë. Ngela tu pi kafe o vlla. Ajo vinte te dera e shpisë priste mua. Dolce Vita. Në ça vendi je? Ah. Më falni pak o çuna. O Taki, faleminderit Taki. Ore ta marrim me këtë larën e kush është kjo vlla? Taki. E, s'po na e hapin a vlla. Ça bëhet kështu vlla? Stallone Kingu, sa më pëlqeka këtu. Po thojnë i ke, prej apo ngelen në bus. Po thojnë, ja vlla. 404 error. Jo, jo, s'ma kërkon fare mua. Kur e të marrim në një.